Horoskopi ditor, dhe ju njoj me parashikimin astrologik të datës 3 janar të viti 2024, kështu që që ndroni me ne. Shënja e parë zodiakale është dashi, për ju të dashur deshër, në fakt do të kemi një ditë të ngarkuar me një koleg të mrekulueshëm, ku do jeni të gatshëm për të shkuar në milje ekstra për ekipin. Kjo do të thotë që nëse njëk një dikoj që ka shumë, punë në duar do të ofrojni për të ndihmuar dhe tyrat e tyre. Kështu që do tjetë momenti duar dhe për të reguar altruizmi që ju karakterizon. Dërko do të vjojmë me shenjën e demit, sepse për demin kemi shumë të reja astrologike ku universi ka uh, shumë të papritura për këtë shenjë astrale, do të devjoni nga norma, këtë do të thot që duhet të ndish një para gjukimet. Dryshimi i qasjes tuaj në detyr do të rezultoj në një zbulim të e për të madhë dhe do të rezultoj në një metod të rejë cila do të ju kursej dhe para këshu që që të gacën për botën tuaj. Binyakët, për binyakët thuhet që ju me të vërtetë do doni të bëni diçka të mirë, por do t'i friksoheni refuzimit, sepse refuzimi do të siel një diçka e cila ka për qënë jash funksionit të e profesional, por do t'jene në një profil tjetër që ndoshta mund të anisë një shumë shpejt, mund të ketë lidhje me komunikacionin, ndoshta ju jeni shumë komunikativ, por nga krau tjetër do të duhet fokusonin e gjërat të reja. Gaforia, për gaforja të duhet si do t'jene të shëndrueshëm të stabilizuar, efikas dhe praktik. Kjo do të të rejsh njerëzit që dëshërojnë të organizohen, Dërkoj ju përqeshtë të ndihmoni ata që kanë vështërsi në udheshen e jetëve të regullta. Nuk ju përqen të pastroni vazhdimisht mizat, kështu që i qëndroni të lëvizin dhe gjëra që ju përqen më shumë. Luani, për shenjën të uaj, Zotja Kale thuet se flistin me vetën tuaj dhe shprejt një mendimin tuaj me ndërë shmërim adje dhe me reziku e refuzimit. Dikush mund që të marrë komente të uaja në mënyrën e gabuar, por nëse dhe nga më dashja atëherë duhet të kesh dhe fjalët e tua përfundimisht që të jenë në verdiktin final deri në fund. Pra mendimi yt fillestar duhet të shkojë deri në fund për të qenë më uh, ndryshe edhe për mos qenë zgënjues. Kështu që duhet falenderosh dhe personat që të kanë mundësuar që ti të bësh i till. Virgjëresha. Të dashur virgjeresh në fakt bukuria juaj është në lartësinë e duhur. Nëse keni kërkuar dashurinë, do ta gjeni. Një punë kërkues do të marrë kohë dhe orari i tij i zon do të jetë për t'u gjykuar. Qëndroni të vetëdijshëm se jeni duke u bashkuar me forcat e mjedikë. Ambicia e të cilit do t'ju informojnë në të gjithë çka që mund të bëni. Do të keni edhe raste kur do të shpërfilleni, por ky është momenti i duhur. Shenja tjetër zodiakale është peshorja. Do të keni sukses në botën tuaj profesionale pra në punë dhe do të jeni shumë të lumtur në apartamentin apo banesën tuaj. Kjo do, tho që do një, një të thotë se do të jeni një në një lloj inventari të kujdesshëm të peizazhit emocional. Në krahu tjetër nëse jeni të mbërthyer në një botë profesionale dhe një punë që ju bën që të ndiheni të mirë, gjeni një rrugë ose trajektore më të kënaqshme karriere dhe do të jeni në një qartësim më të madh. Nga krau tjetër do të vijojmë dhe me shenjën tjetër e zodiakale që është shenja e akrepit. Ju dijeni që jeni me një eros shumë të madh dhe nuk duhet ta shtyni veten aq shumë sa për mos të lejuar veten për të qenë i lumtur. Kështu që ju duhet, duhet të ndiqni erotizmin tuaj që të keni një bot më transparente dhe ndoshta mund ta shikoni jetën edhe akoma dhe më shumë gjëra. Shigjetari, Në gjë që ju prekni do të këthet në arë dhe nuk ka ishën kur një kohë me mirë për të njësur një bisnes online nga shtëpia. Ndjekë e një profesionit të dashur do tjetë fitim prurës. Ju keni aftësi për të kuptuar nevojat e të tjerëve, kështu që nuk ka rëndësi nëse jeni duke u kujdesur për fëmijët, kafshët shtëpia ka po bimët. Gjë e më rëndësishme është që të zidhë një linë punë që mbush me shumë kënejsi. Momenti i brisjapit punëtorë. Ju keni arritur sukses të admirueshëm, tashmeni gati për të njësër një aventur të një vitit të ri, një aventurë e re e cila do të jetë diçka sfiduese dhe do të jetë veçanërisht stimuluese. Mosu demoralizoni me veten tuaj duke menduar se do të keni një kocë krijuese në trupin tuaj, ju do të jeni me një aftësi të jashtëzakonshme dhe ato vetëm do duhet të zhvillohen në vijim. Duke punuar me një instruktor do të këshilloheni fuqimisht nga ai për leksionet e dhura për të ndjekur kështu dhe pasionet dhe ëndrat tuaja të cilat ju duhen. Ujori, është koha për të pastruar të mujën. Zotërimi i të mirave tuaja do t'ju vëjë në një peshë mishpatulla dhe ju do të gëzoheni për të qendrën e gjendje televizi shpejt dhe me lektësin e shtëpin të Nëse keni promëra që ju s'jellin kështu kujtime jo shumë të këndshme, lërin i të shkojnë. Dëroja një këtë sende të afrëve që i duan ose jepini për ba mirësi, sepse kështu do tjetë gjëja e dur dhe do tjetë një një sielje më të dobishme dhe nga krau tjetër ju do të ndjeni pajqe shpirtërore. Peshqit Këtë muaj në fakt do keni shumë të razira, por kjo ditë do tjetë interesante, sepse do të keni të razira profesionali, do të teksuar, por ju si shenjës do të jakali, do të shfajsh një pun kreative, dhe ndoshta është ta kjo do tjetë një tela shumë i madhë profesional, sepse do të keni një kreativitet që do t'ju zëtë ditën. A jeni të izoluar, bashkoni me një grup kreativ dhe mund të punoni se bashku me një organizat Bashkimi me njerëzit që janë interesat e përbashkëta do ju bëjë që të ndjeni më shumë komfort në realizimin e dëshirave tuaja.